konfirmim që zonja Kremadhi kërkon, por për të votuar edhe delegatët për në konventën kombëtare. Në fakt unë këtu ndodhem me ish deputetën e LSI, zonjushën në fakt Florida Kërpaçi. Atëherë, është pak herët, por nga dhe çfarë kam parë dhe nga vëzhgimet e mia, ka një numër të konsiderueshëm persona që presin të votojnë. Si e konsideroni deri tani pjesëmarrjen në votime për të zgjedhur dhe kryetaren por edhe delegatët? Përshëndetje Osman, është një proces që ka nisur që në orën 9 të mëngjesit dhe ashtu siç ju raportua, do të jemi gjatë gjithë kohës deri në orën 4 për të votuar, por njëkohësisht ka filluar edhe votimi online ku çdo antar ka mundësi që të futet te bashkohu.lsi.kal dhe të vendosit dhënat e tij duke votuar dhe duke pasur të drejtën e votimit. Ka një pjesëmarrje shumë të madhe votuesi, sidomos të rinjsh dhe të rejave, të cilët kanë ardhur, po votojnë online, po votojnë fizikisht, sepse dita e sotme është një ditë shumë e rëndësishme. Është një ditë që votohet për ekipin drejtuesis, një ditë që votohet për fitorin, është një ditë mbi gjitha që votohet për Shqipërinë dhe se çfarë do të ndodhi. Ne si Lëvizje Socialiste për Integrim jemi sot këtu, jemi në gjithë Shqipërinë, po ndiqet procesi i votimit i cili është korrekt, është i sakt, po ndiqet edhe online siç e shpjegova, por edhe fizikisht, por megjitha është një ditë që jepet një mesazh shumë i qartë, që vetëm nëpërmjet angazhimit, vetëm nëpërmjet marrjes së përgjegjësive politike, marrjes së përgjegjësive qytetare, marrjes së përgjegjësive si individ nëpërmjet politikës, ne mund të bëjmë ndryshimin që të gjithë presim. Sot banorët e kombinatit do shpërngulen për shkak të vendimeve klientelike liste të qeverisë dhe të bashkisë nga kombinati dhe do të shkojnë në Vaçar apo nuk dihet se ku. Nuk dihet se ku dhe prandaj angazhimin politik, angazhimin në vendimarrje është i rëndësishëm për të treguar se vetëm nëpërmjet votës ne mund të sillim ndryshimin që presin dhe ndryshimin që të gjithë duam. Prandaj edhe Njësia 6, qytetarët e kombinatit, qytetarët e Njësisë 6 kanë sot një angazhim masiv dhe një përkraje shumë të madhe për Lëvizje Socialiste për Integrim, si partia që i mbështet njerëzit, partia që e mban fjalën, partia e të rinjve, partia e njerëzve të thjeshtë. Dhe mbi gjitha partia që e din që nesër, mbas 25 prillit, kur do të vim pushtet, ne do t'ju përgjigjemi, do t'jemi aty për ta dhe nuk do t'lejojmë që as banorët e kombinatit, as banorët e Vorës, as banorët e Durrësit mos të shpëngulen nga shtëpitë e tyre, por edhe në Shqipëri të ketë një moment të ri, të ketë një realitet tjetër, të ketë një Shqipëri që ka ekonomi, që ka arsim, që ka punësim mirë paguar, që ofron shanse për të rinj, që të rinjt jenë në Shqipëri, të jetojnë këtu, të ndërtojnë të ardhën e tyre këtu dhe për këtë Lëvizja Socialiste për Integrim po voton sot në Njësinë 6 dhe në gjithë Shqipërinë për ekipin e saj, ekipet e saj që do të shkojnë në konventën kombëtare dhe në konventën kombëtare pastaj do të shpaloset, do të zgjidhen organet e reja drejtuese dhe do të shpaloset platforma e Lëvizje Socialiste për Integrim, Alternativa e Shpresës, Alternativa e Ndryshimit që ne presim. Një pyetje e dytë, rrisia e këtyre votimeve patjetër është votimi online. Pra aplikacioni që ju keni zgjedhur që i çohet çdo antarit të LSI-s për të votuar online. Si procedohet, sepse kemi mësuar që edhe antarët e LSI-s, të cilët ndodhen në diaspor, pra jashtë Shqipërisë, mund të jenë pjesë e këtij procesi? Është shumë e vërtetë, Lëvizja Socialiste për Integrim ka sjell gjithmonë rrisi. Ka sjell rrisi për kuotën gjinore 50-50, ka sjell rrisi për kuotën rinore, ka sjell rrisi për votimin një antar me parimin një antar një vot, për votimin elektronik dhe sot kemi rrisin për votimin online. Është një proces që i jep shansin dhe i jep mundësin të gjithë antarëve që kanë aplikuar për kartë antarësimi të votojnë online, duke u futur në i vjen një mesazh gjithë secilit prej antarëve, ata mund të klikojnë te bashkohu.lsi.al, aty kanë në mesazh i vjen edhe username i tyre personal, edhe password i tyre personal, klikojnë, kanë mundësi për fletën e votimit, për kryetarin e partisë, por edhe për delegatët. Mbasi kanë votuar, mbyllet votimi dhe kuptohet që nuk kanë më të drejtë ri votimi. Në këto zgjedhje ka shumë të rinj dhe të reja që po kandidojnë për delegat. Lëvizja Socialiste për Integrim jep shansin të rinjve si partia e të rinjve për të zgjedhur, por edhe për të zgjedhur, sepse në statut ne kemi përfaqësimin për të rinjve dhe për të rejat, kështu që ka një angazhim shumë të madh të tyre, duke treguar se ka ardhur momenti për të marrë fatet e vendit në dorë dhe për të mos lejuar as
asnjë qeveri dhe asnjë njeri për të shkatruar vendin, për të shkatruar kombin, për të shkatruar Ardeun, siç ka bërë Ilindja. Dhe prandaj ne jemi këtu sot, por do të jemi edhe nesër për qytetarët bashkë me ta për të sjellë ndryshimin që të gjithë duam. Shumë faleminderit. Faleminderit. Atëherë nisida kjo...